أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، فلم دريمة دلا دريمة إتاكوين باتم الله عز وجل صلوات وسلام تيادرقين محمد عليه الصلاة والسلام باتش هذا مشير عزوت جل وعلا تشوف بتا بفاميلنتي mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, jemi në ciklin e ligjëratave një porosi kuranore për ty. Është porosia e radhës e cila gjendet në surën El-Maide, pjesa e jetit 8 të kësaj sure, ku Allahu Azza wa Jall na urdhëron që të mbajmë drejtësi vazhdimisht, nga se drejtësia është më afër devotshmërisë. Është cilësia Allahut Azza wa Jall i drejti gjelle u'ala. Për të asyje, Allahu në ka ndalu pa drejtsin edhe nda atyre që në bojnë dëm, edhe nda i mizorve. Tho Zotë gjelle u'ala, wa la je gjirimen në kum shëna anu kaumin ala alla te adilu, i adilu hua akarabu li tëkua wa tëku Allah. Mos që shtyn juve urejtja nda një popullit që përshkak kësaj urejtje ju do thot të mos boni drejtësi, të mos gjykoni drejt, të mos flisni drejt. I adilu, form urdhërore, jeni të drejt. Hua aqrabu li taqwa, nga se drejtësia është më afër devotshmërisë. Wattaqullah, tutuni Allahut Azza wa Jall. Dietari i nderuar Muhammed ibn Salih al-Uthaymin, Allahu i mëshiroft, kur ka folur për këtë fjalë të Allahut Azza wa Jall, për këtë pjesë të ajetit, ka cekur disa shembuj në jetën e përditshme praktike se si ka mundësi njeriu me qenë i drejt dhe i pa drejt. E ka marrë shembulin e profesorit, e mësuesit, i cili kontrolon provimet e nxënësve të tij. Ky dietar thotë se mësuesi është në formën e gjykatësit, gjykon sipas asaj çka sheh në letër, edhe si pas asaj që ka dëshmojnë njerëzit. Edhe mësuesi thotë e ka për detyrë të gjykoj drejt, të notoj drejt, të vlerësoj drejt të gjitha fletat e nxënësve. Dhe thotë nuk guxon që dashuria ndaj ndonjë nxënësit të shtyn atë t'ia saktësoj pyetjet në provim apo përgjigjet. Nuk guxon që varfëria e ndonjë nxënësit ta bëj mësuesin të dhëmshëm dhe t'i shtoj pik atij. Nuk guxon asgjë, do thot as afërsi, as edhe asgjë tjetër që ta privilegjoj tjetrin nga tjetri. Ai ka për detyrë që të gjykoj atë çka është vendosur nga nxënësi në pyetje. Dhe thot, nëse e kupton mësuesi që nxënësi apo fila nxënësi apo të gjithë nxënësit e kanë dhënë përgjigjen e sakt, kuptuat në çështjet fesë, duke u bazuar Kur'an dhe Sunet, dhe ka mundësi pak në pjesë për Gjizës, do thotë ka gabu, e llogarit të sakt për derisa e ka binje që nxënësi, do thotë ka mund me bas një lëshim, e se ka bu këtë përgjigje të pështjellët me ja deviju konceptin e përgjigjes edhe vetë profesorit. Andaj thotë ky dietar që profesori e ka për detyrë që të mbaj drejtësi dhe ta vlerësoj, do thotë, provimin ashtu qysh e ka para vetes e ti, edhe të mos i bëj padrejtësi askujt. Dhe thot nuk guxon që ta vështirësoj vlerësimin e ndonjë nxënësi për shkak që të ndonjë problemi që ka pas mundësi profesorin fjalë ose me pas keq kuptime me nxënësin, ose me formu urrejtje ndaj nxënësit, ose me pas konfliktet e të mëparshme me familjen e nxënësit apo me prindin e nxënësit. Ose nuk guxon që ta privilegjoj as të pasurin e as të varfrin. Pra, gjykon atë që i servohet në përgjigjen e provimit. Pse e bën gjithë të tillë? Nga se mësimdhënien e ka amanet, nga se gjykimin e notave dhe vendosjen e poeneve e ka përgjegjësi, dhe për to ka marrë Allah para Allahut Azza wa Jall llogari. Andaj kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi çdo njeri për ju është bari, do thot, i kopese vetë, dhe se cili ka me dhonë përgjësi për Allahut Azza wa Jall për përgjësin që e ka pas. Andaj, është privilegj të jesh mësues,
është privilegj të kesh nxënës, mirë po është përgjithësi, si si po e qon këtë amanet, si po e trajton këtë amanet, edhe si po e vlerëson këtë amanet. Për të syje, ola e gjrimen në kumë shëna e në komin e le të adilu. Mos ju shtin juve urrejtja ndaj ndonjë nxënësit, për shembull, urrejtja ndaj ndonjë familje të nxënësit, ose dashuria ndaj ndonjë nxënësit, do thotë që ju dikend të ja mohoni poenet në përgjigje, e dikend të avlerësoni jashtë normales. I adilu hua karaboli të kua, bëhuni të drejt, gjukuni me drejtësi, flisni drejt, nga se kjo është më afër devotshmërisë. E do është mëria, shpi në gjenetin Allahot Azza wa Jal. Vëtë të kullah, Allahot thë të tjoni Allahot Azza wa Jal në këto përgjësi, në këto amanete, nga se një dhe do t'jene momente që keme u balafaqu, edhe me notën që i ke dhon, edhe me poenet që i ke dhon, edhe me vlerësimin që i ke dhon. Nëse ke qeni drejt vlerësim në notim dhe në dhënje të poenave, i lumit i për veti. Për ndryshe, në zënësin e fjalë, dhe të kërkoj i logari për Allahot Azza wa Jal, Allah njërojt. Andaj, mësuesi i nderuar, i dashur, profesor i nderuar, llogaritë privilegj këtë çështje, llogaritë begati, por njëkohësisht edhe përgjegjësi. Andaj kujdes, gjykoj nxënësit me drejtësi. Allahu i boft mësuesit arsimtar dhe xhallahu ta'ala të tillë, ajdi mësmiri, elhamdulillahi rabbil alamin.